Situata është ashtu siç e tha prefekti, që është kritike. Ne po ndjekim në vazhdim, për fat të keq përsëri tendenca është që të kemi rreshje, nesër dhe pas nesër do të kemi rreshje në vazhdimsi, kështu që duhet të përgatitemi për evakuimin të popullatës. Ndërkohë kanali i ujërat larta është plot, ka tendencë për të derdhur ujin edhe në tokat përreth, duke rrezikuar edhe vendbanimet, prandaj situata do të vazhdojë të jetë në mbikëqyrje dhe ne jemi në kontakt vazhdueshëm me banorët e zonës për një evakuim të mundshëm. Siç thash, kanali ka mbajtur gjithatë vërshim të ujrave të larta, por kuptohet kjo është një situatë anormale. Ka pasur rreth 6 orë rreshje pa pushim, aktualisht 110 mm shi kanë rënë në një interval kaq të shkurtër, kur normalisht është intensiteti një mujor i shirave në një periudhë stin normale. Kuptohet që ne do të angazhohemi nesër sapo të gdhi që me mjetet e bordit kullimit të tentojmë të bllokojmë grykat e kanaleve, të cilin mund t'jene dhe të blokuar nga inertet të cilat i kanë marë prejnë të malor, dhe ndërkohë në mbetet vetëm që të vëzhgojmë situatën dhe të tentojmë të ndërhyjmë atje ku situatët të paraqitet kritike dhe kërcënon jetë njerëzore. Çfarë pritet e bukur të ngopa me të bukur.